Kryeministrja Italiane Giorgia Meloni vizitoi Tripolin të shtunën për të përmbyllur një ujdi 8 miliardë dollarëshe për gazin, që synon të rrisë furnizimet me energji në Europë, pavarësisht pasigurive dhe kaosit politik në shtetin afrikano-verior. Meloni u takua me kryeministrin libian Abdulhamid al-Dbeibah, kreu I qeverisë unitetit kombëtar, e njohur ndërkombëtarisht, me të cilin bisedoi edhe për çështjet e imigracionit në mesdhe. Marrëveshja 8 miliardë dollarëshe nënshkruar mes kompanisë shtetërore të energjisë në Itali Eni dhe korporatës kombëtare të naftës në Libi parashikon zhvillimin e dy fushave libiane të gazit në det të hapur dhe investime në energji diellore, teksa vendet europiane kërkojnë të reduktojnë varësinë e tyre nga furnizimet ruse. Nënshkrimi I marrëveshjes mes kompanisë shtetërore të energjisë në Itali dhe korporatës kombëtare të naftës në Libi është një hap I rëndësishëm dhe historik në një bashkëpunim të gjatë dhe të frytshëm. Eni vlerëson se fushat mund të prodhojnë rreth 7.5 miliard metër kub gaz në vit, ose më shumë se 2/3 e sasisë që importoi Italia nga Rusia vitin e kaluar. Shtetet europiane kanë nxituar të blejnë gaz natyror nga burime jo ruse duke përfshirë Afrikën e Veriut pas nisjes së luftës ruse në Ukrainë. Moska ka qenë furnizuesja më e madhe e Bashkimit Evropian me gaz natyror, por në vitin 2023, eksportet e gazit natyror rus në vendet e bllokut besohet se do të reduktohen për gati 60 miliardë metër kub, në krahasim me 140 miliardë metër kub vitin e kaluar dhe gati 200 miliardë metër kub në nivelet para pandemisë së koronavirusit.